nisa për në tetov në rrugën e qëndistarve. E kërkova për më thanë, nuk i thonë rrugë e qëndistarve, i thonë rrugë e butikave. Bëhet fjallë për qëndistaret e tetovës të cilat i përmbajnë traditës duke bërë punime dore me fjari për festat tona tradicionale si që janë dasmat, synetit, por edhe për fustanet e qëndisura moderne ku duart e arta të grave tona i qëndisin, i vizatojnë, i punojnë me makinë në të gjitha format e mundshme duke ruajtur traditën. Janë mbi 100 dyqane të tilla në rrugën karakteristike në Tetovë. Me këtë zanat mirem që 20 vjetë, zanati është i mirë. Ku e more zanatin? Zanatin e kam marrë te Maberi i Shkupit, në atë kohë ishte në Tetovë me butik. 2 vjetë kam marrë zanat, 5 vjetë zanati ne kam përdorë në shpi, ma pasi muritën fëmija pak, qela dyqenin tem, që 20 vjetë jam me lokal. Ki zanat shkon me qefë. Po e ke me rak, ecë, se ke me rak. Ti, këshu është, njerë ti e mëson zanatin, pas e i këthehet zanatit mëson ti. Gjdo lule, gjdo dizajn, kur i bej vizatimet, jetë një shprasti, qka duhet me pas kënej, lule, apo zambak, apo gjeth, gjdo zanat ta tregon vetë, pas e i. Mbështetes të tradita tetovare, të tradita shqiptare, se ky është kostum popullor, nuk është as i turqve, as i këtyre të tjerëve balkanikve. Jo, bëjmë të ndryshme, bëjmë të ndryshme. Më varet klienti që kërkon. Gjilip klienti, me foto, edu këtë, une kadifen e marë, jam marë masën e presë, e vizatoj dizajnin si e lip, dizajnet i kimi kret në për të vizatime në për në elona, ma pa i vizatoj në kaftan, do me thonë që atë gjë kam bo, e rëndajtën krit, ma pa ajo shkon lulja e dizajnit, nuk do të thote se e njëta lule, e në mundesh tja besht njëtën mas, të njëtit njerë, se ki e njerë gjë ka madhësin 46-50 e ka masën, apo ajo 36-38, e në ajo lullja duhet me printer zvoglohet, gjithi bije, shemull kaftoni ma i ngusht, po do në t'i qesëm në 6 lule, kaftoni jo ma i madhë, duhet t'i qesëm 6 lule, e njëta model, e ata i shkon me madhësie, zmadhëm lullen, gjithë mërojnë në atë ku duhet. Traditat e vjetra janë pak ma antike, se tash kemi ne me qindra modele, matë, makët, mirë po matë vjetra që janë pak matë veçanta. Gostivari ka të bukra, Prizreni ka të bukra? O, Gostivari ka të bukra, Prizreni me veshën antike ma para, është për momentin e njëta. Porësia klient kremi pre kretë anëve, të Kosovës, gjithashtu kemi të Shkupit, Gostivari, si do mosën shte Kërqova, Struga, me rethinën katundet, kemi plot. Veshin të gjitha moshat e grave? Shiftash, më varet në bas moshës, shembul në moshën time, ka që veshin, veshin kostume, punim me pak, thjesht, ka dhe trejat që i kërkojnë, tash është më varet ana, ka pjesa. Këndi ka ne, Tetova, Gostivari, këto i dun pak ma të mbushta, ma të randume, ma të asa. Pjesa e Shkupit i dun pak ma elegant, pak ma qibara shtë lullën, jo shumë të mbushtë. Shiko, Tetovës i ka dalë nami, nuk e disa dyqane janë këtu gjithsej. Po jemi me zanate plët. Sa dyqane janë? Po iqë më kësë të thonë për afërsisht 100, po. Dyqane? Po. Vinë nga Shqipëria, nga Kosova? Po, kam pasen e nga Shqipëria. Nga Shqipëria kam pas, kanë marje lek,
Me nga cila zonë? Elbasan. Mm-hmm. Elbasan, ajo ishte një vajzëre, po kishte merak veshjen e tetovës, se u martonte, atje tha nuk, kështu nuk veshem, mirë po e kam merak. E na jo i morë një model që o mbajt në tetov edhe para 20 vjetve, si tradit edhe tash. A ty shoh një fustan të pishtëzuar pak? Po? Tjetër, kush e vesh atë fustan, përveç këtyre kaftianë? Atë fustanin shemull e vesh marton djalin sefte, vjera, shkon ke nusja, nuk është shumë plak, po edhe res është. E në të mosh, veshët ma të fustan. Sa me ere, më shumë lule, sa më plak, më pak lule e kuptova, apo jo? Po. Po. Se ashtu? Po tash, pak e nësim bas dëshirës, pak e nësim bas moteve, tash nuk mundemi ne ta krasohemi me atë që bojt nuse atë dit. Do të kiesh pak punim, po pak ma thjeshtë. E tash ne e montojmë, e vem, e qepim, ja pregatitim astarin. Astarin, mrapa këtëre e thunë këta, e kemi punu me grep, isto me sër, me grep, për fundin, kështë si kjo. E ja qesim atë fund. Këtë modelin ku e merë? Këtë modelin kretë mishterit klientët gjivajnë, e kanë foto, e lipë, thot, mu pëlqen kjo. Në epi fotos, në printere qesëm letër, pi letrës e vizatoj këtë, e shpoj këtë me gjelpon, e vizatoj e në e bëjmë qatë gjë kërkon. Kjo është i dizajn kaftoni. E kjo, së është veç kjo, po ka rethin qeter, do me thonë kaftoni e ka rethin, i shko në kolla që si ki, e pasën, o kjo. Kjo në je lek të tove, e ne ona i shkupit e në të tove, se o me kraha me fleta, shë mu si kjo. Si kjo. Kjo je lek Kosove, veç je lek. Je lek me dimijat bardha, me këmish truth, me oja. Kjo shkon. E në kjo je lek me gjepa, dimijat e tove. Ata gjepat e shkurta si i ven me dimija, me një anë gjingren. Kjo është. E njëton është e dimija. Je lek Kosove. Këto kaftonat krejtonat i në banë, vëshë mona e gostivarit i banë përësi, ato u venën e kra. Mirë po ka ona e të to vësne këndi, i në banë pa kra. Mm-hmm. Të rëgëm për këmishën, e punume është dhe këmishën? Këmishën o krejt e punume ndorë. Me Sferovski, me ato krejt është punu, me Gjergjef, mrapa është qep, është vënu silikon, është vënu materiali mos i dalën pet edhe... Kjo këmish me dimijat, po me dimijat e mira, tetova si i ka në dimijat e dallume, i ka gostivari tetova, dimijat e mira e kanë një vlerë pak ma. Ato patjetër nuset në fillim. Patjetër ajo çdo nusat i ka. Ki e ma lirë, ki e ma shtrejnë, ki e ekstra gjë kërkojnë, ato gjë pagujnë nesre, që mu kjo e ka lipë. Kjo e o porosi, e ne e ka lip kjo ekstra. Posht ka këmishën, këmishën e ka, e ne i ka me dimija, materiali dimijave, kretë qepen me pala, me falta, e ne kamzat i ka të punu me si këto. Qarë njëri i kadimijat? Si, ok. Njërari i kadimijat, po mundet e në njërë vishnje. I hecen kjo edhe vishnje, se kadifja o vishnje, ta kombinojsh o me kadifen, o me ari. Në kjo presim për mbrovë dvije, kretë punim dore është, me maqinski e asë shumë. Astari ven? Astarin ja ven, pasi ja ven mbrovë. E, kur dhe vajta është ajo, ja bëjmë prof, e shona ku, e në janë gjësi mastarin. Thank you.
Po e njëti vizatim, e njëti punim, kjo në shumë mënira punohet, kjo shumë ka arte plot. I apësh dizajn lulles, mrenda e lëshme. Ky punim është emitim i dorës. Dhe me thonë me maqin, po emitim i dorës. Kam di fëmi djalë vajzë, vajza ka sos fakultetin e historisë, po ashtu e në djalë e ka sos fakultetin e historisë, kretë me qëtë zanat ja kam, i kam shkollu fëmit, po dëshira e trive, tash vajza din vajza, amësu prej meje, jo thelbi kretë, ama një dimini se nuk jam mund prezent e sos punën mundet vajza, po për këto të rriti kisha një porosi, gji zanat mos jesin pa zanat. Shkolla hore një par, fakulteti po, por kohën e lirë mos e hupin kot, le shkojnë një zanat. U mjafton 3 orë në ditë, 2 orë në ditë u mjafton, veç të shofin se si, për vete e kanë shumë mirë. Ki zanat mu pa bukë së më kalon kur. Ki zanat mu së më kalon ndahem keq asniherë. Kam ndërtu, kam regullu shtëpin, kam bo darsma me muzika, me atë, me gjika kone nevojshme, kizanat më ka bo. I falimderohem babit tim, pikspari, që nuk kam kalon, se baba jem ka kon 5 fmi, me një rokë shteti. Kemi jetu në fshat, në fshatin Novosel, ka kone detyrum të vjen të poshtë, vetëm për ne fëmit, mos i lën ato të hekin. Si kemi ardhë këta, kretve në ka që neve, unë ju e mora zanatin. Isha në kryet e kisha, për më interesojshin si fëmi këto runzat, këto i kisha mera. Motrat qera kanë bo shkollën, 4 motra jemi një vla, edhe vlaj ka bo shkollën, mirë po, unë ja kam po hajrin. Sa orë në ditë punon? Për orë, nuk ka orë, se ndodhën dhe njëherë jesë ma vonë, por si zakonisht jemi pim 8 derim 7. E kam filluar prej moshës 16 vjeqare të punoj. Qish atëherët? Nga e more zanatin, nga e mësove? Zanatin, po thuj se vete kam mësuar, po vetëm pak kam pasën disa kopime nga do gratë më të më shumë të fëqinjëve të mi, ato punojshin, qish do shta në konë më të para kanë punu ato, kanë qenë gratë të vjetra që kanë punu. Unë i kisha vajzat atyre shoqë, shko isha dë njerë, si me to. E i shifësha në natë atyre si punojnë, ama të... vetëm që i kam pa, që i kam shiku, se jo të ullëm të punoj me to. Më the se jeni shumë motra, motrat e tua kanë punuar? Sa motra jeni? Jena 7 motra. Motra e para mi e 6-ta ka punuar pakës, a jo po ishte në shkollë, më ndimon të mua ma shumë, diqa bashkë kur bëjshmi, punëshmi, bashkë. Edhe një tjetër, edhe ajo shumë pak edhe ajo ka punu, po unë jam qenë ma profesioniste për këtë punë. Isha me e vogël, por i më thëshë... E doje, e do këtë punë. Këtë zanat, e doje. Po. Qishë fëmi e kam dashë shumë këtë zanat. Ama dyqanin ta ka apur buris, ta ka apur babaj. Po, ma ka apur buris këtë dyqanin. Kjo është pronë e shpisë? Po, pronë e shpirë sonë është. Kjo. Më tregon tani procedurën, si fillon dhe si mbaron, ju dhe qëndisni vetë, nuk merë një të gatshme. Unë e shifë, gjithë një kam qëndisur vetë. Gjerat më të qmora që mi bindë, dikush që është mamera ka, që thotë vetëm ti ta punojsh këtë punë, unë ata vetë e punoj. Tash me dyqanin, kur e kam hapur, dishka e kam dhanë dhe punëtoreve, kanë punoj, se të krejtë së mund të mbrish vetë të gjana.
Ato ma kryesore ti punoj vetë. E vizaton vetë? Po shif, ka raste që e vizatoj vetë. Ma para krejt vetë i kam vizatu. Po ta shti bin jernekat me telefon, thënë këtë jernek e dumë. Ato janë pak si zërë, duhet të shkësh të bëjsh kopje, të që ishtë të shtipish, edhe aty e vizaton, ka një zonë që është për këtë punë, edhe na vizaton, ajo, ne punojmë, ama edhe shumë të në rastev, ka që edhe vetë i vizatoj. Çfarë materialesh përdorni, edhe si copë, edhe si fije? Shife, ne përdorim kadife material, ka, kjo është një kadife guma, thëmë kjo është shivu. Ka raste, dikush e domi këtë, a me atë kadifën tjetër është e pushë kadife, do kush e donë mata, edhe fjet janë të ari që është të pjesët. Këtë e marim njëherë, është si fije, më ndaj e qoj me drejlim. Kjo është të papërpunu njëherë. Floriri është? Nuk është me të vërtet flori, amon ashtu i thëjmë. Kushton, me të vërtet kushton, ka tre fe materialesh, ka njëna që është shumë e shtrejt, ka një e mesme dhe kjo është normalja, ama unë me shumë këtë e përdori se me ata nuk ka garancion, ma atë që i thojnë ve floriri, ta jo, së është pali qëfarë, ma ata vetëm kure binë vetë mishterit. Shikoj se më shumë në dyqan ke i elek, jo kështu dimia klasike. Shife, këto janë... Kam pasë edhe prej ati dhe kam, ato që të ato që janë ato dhe ato ti kanë dimijat. Për mrejnë, nuk shifën. Sa kushtoj një par dimija? Një par dimija, shife, une i kam ma të mira, filloj 800 euro, tëre 1400, 1600, 1200, ato janë ma të randa pakës edhe kusht kanë kohë t'i punojsh, ato duhet t'kesh për ato. A këto ma normalet i kje prej 800. Kjo është punim, vetëm që qepin maqin, është punim dore. Ja, kjo shife, kjo, kur të dredhish një, ta punojsh, kjo shtrelët, duhet prapë të dredhët, që të vjere ma mirë ki tërtuji. Për sa kohë e bërë një kaftan? Më varët sa punët. Ka 2 muaj që i kam fillu këtë. Kjo është këtë imbushat. Varët 10 ditë do një dia, 1 muaj. A këtë ma shumë kjo, ka shumë punë kjo. E qenë se edhe am vizë, jam unë e gru e shtëpije, angazhëm edhe me punë tjera. Andaj, qaq marin koha. Me pasëm vetëm të punë, do shta pak ma shpejt bëhat. To janë motive shqiptare. To që i kanë punu krejt vetë, në këtë në punim dore. E kanë modelin shife jeleku, në gjithë është me mangat në gjithura. Këtire i thoi ma shumë model gostivari. Këto kanë qenë gjemadone, edhe këto. Edhe kjo është punim krejt punim dore, kjo jeni zerë është, edhe kjo me të vërtet njerë me këshumë i bukurve. Këtë e kam bo vetëm vetë, që e vetët kam fizatu edhe e kam punu. Edhe këto ja kam bo një tafër një motrës tim, edhe kjo me të vërtet vetë e kam fizatu edhe vetë e kam punu krejt jenë niko. Edhe këto ashtu në. Kjo është një kaftan shqipë. Kjo është timijat, shive kur i pregatitim i qepim krejt, kur i vëndojmë në material të në pasëm, të i veshin në basi që e bëjnë ditën e grave, timijat e mira. A për këna gjegje, ta shte bëjnë diçka gjamadane, bëjnë diçka modelit qera. A këto janë krejt timijat e ditës grave të nuseve. Sa timija veshin nuse? Shife, nusja e se si për fillim i vesh këto dimijat, ma ndë i vesh kaftan, do kush vesh tash edhe gjamadane, ka shumicën e rasteve dhe korseta, po kanë fillu shumë kënë interesime dhe fustana punojnë, fustanat punojnë kretë.
Varet kush si ka dëshirë, shembull e marton vllahun edhe e motra, porosi diçka, edhe kunata, edhe dikush i afërm i familjes edhe ato kanë dëshirë, porosi diçka më të thjeshta, jo prej kështire. Të janë dimia të shpër shembull për atë nusën që e porosit vetë, porosit si. A i porosit si e vetë copën e vetë si kur që e donë, se ka copa mëtë të shtreta, ka mëtë normal. Kjo është pak më ndryshe. Po? Pse është më ndryshe? Po shefi, kë të punim në këtu në të tërë nuk mundi të punën në asë kush. Për të vërtet është një punim i mirë, të punim në Prizren. Është punim Prizrenit. Është nga tradita e Prizrenit? Dhe puna atje e bëjmë, e qëjmë. Kër kemi porosia për këti atje qëjmë në Prizren dhe punë për këti. Se ku është ndryshimi? Është ndryshimi se me të vërtet të një qëndisje të veçante e bëjmë tonë të to, asë une vetë nuk mund të apunoj këtë. Asë një grua tjetër nuk mundet për këti punimit bëjmë. Dhe të punon vetë një zonë, vena jo, në njerë e qojmë dhe vetë dhe një me porosia. Fatime Mamuti ma dha përkohësisht këtë lek për të më treguar se sa me qef dhe bukur e ka punuar për motrën e saj. Po më varet të si e kje, porosin kje, pun shumë, ja fillesh qisht më nxes, nga ora 8, 9, edhe punoj 7 ditën, më andej pak pushojmë prej orës 8, ka ora 9, terin 12, një mas mes natës, kur ke është koha sezonës ta natën, ka raste që edhe me të vërtet edhe së në bëjsh asë një orë, dy orë gjuhë. Sa fëmi ke? A duan të vazhdojnë profesionin tëndë? Pa shifë, ta është fëmi të edhe duan, ka pak, por janë rë për shkollë. Vajzën e kam fakultet viti ditë është, gjallin. Ato si se herë, gjithë nuk kanë interesim, vajzë e vogël është e vogëlin. De, por ka pak interesim, merë dhe që ka punojnë, kur ka një kotë lirë, janë të angazhume me mësime, ashtu. Nga jashtë porositin? Po, kreti kam kur beqari kam. Që bilet ashtë, mas 2-3 ditë më do vinë shofin, që kam punu, që kam pregatit. Me të vërtet, vetëm për këtë punë do vinë. Kam dhe një pyetje të fundit. Gratë më moderne, jo tradicionale, se tani të gjitha i pëlqejmë, mua më pëlqejnë shumë për vete. Blenë të tila gjëra që ti kombinojnë me një kostum modern, për shumë. Shiko, unë e kretë me që ato gratë, me të vërtet kam pas punë. Edhe pse janë shembol profesoresh, apo doktoresh, apo diçka qeter, ato kanë interesim, ja kom bo do një kostum këtë pjesën nalt, të punu me kretë, do një fund, apo të shkurt, apo gjatë. Edhe dimia kanë pas interesim, veshin, me të vërtet i përdorin. Pali qëfar me qenë moderne, pali qëfar e ngritur me qenë, ajo donë të aketë shembol një kaftan, apo një parë.